Policisë apo diku tjetër. Ku është? U çon si kamës. Po prit më burr tani. Ke 62 drejtori i policisë, 62 makina të dhuruara sot i ke në Durrës. Shko, po ta mbaj ti kapi. Kushti ka thënë? Fal. Kushta ka thënë? Atë jo mos e toj fare, po se ka thënë gjë. Se shumë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s do vinë në Shqipëri. Një minutë ta them se është